Fitoria e Tiranës me skuadrën kampionet e Shqipërisë Dinamon ishte jo vetëm një arritje në derbin e kryeqytetit, një shkëputje prej 5 pikësh në renditje nga vendi i dytë, por më kryesore janë një tregues i rëndësishëm se këtë sezon Tirana do të fitojë përsëri titullin. Të paktën në vitet e fundit kur Tirana ka nisur të shkëputet në javët e para të kampionatit, në fund të sezonit është shpallur kampione. Për Agustin Kolën, një emblem e klubit Bardhë Blu, e gjithë kjo ka shpjegimin e vet. Komandën e kam marrë, domethënë, një nga donatorët e para gjë që Tirana shkon mirë, se kur ishin 4 vetë, domethënë ishin 4 menje, që në fillim e ka nisur punën, domethënë, që nga hapat e para, që nga blerjet, nga markatet, shoh dhe një trajner të mirë shumë, shkollë jugoslave. Këtë vit po shoh tamam shpirtin e ekipit të Tiranës dikurshëm. Si e shikon të ardhmen? E them me plot bindje që nuk ka ekip, e them me plot bindje, edhe këtu do jena s'ka ekip që domethënë që t'i dali para Tiranës për titullin kampion. Një situatë krejt të kundërt me Tiranën, po përjeton Partizani, të kujt nuk kanë qenë asnjëherë në këtë gjendje. Në javën e 7 barazuan me Bylisin dhe gjenden në fund të tabelës. Yllisheu, një prej futbollistëve të epokës së hartë të Partizanit, jep opinionin e tij. Për vetë arsyet largimit të shumë lojtarëve që ishin titullar në ekip vitin e kaluar, mungesa financiare, kështu që edhe stafi drejtues nuk është i kënaqur, punon me një grup që nuk ka lider tash. Mendoj që edhe gjykimet nuk janë qenë aq të drejta, nuk mund dalin gjyqtarët kaq hapur me kartonat verdhë dhe të kuq, me penalti të dhëna. Tashi afrohet edhe mërkatë e dimrit, disa gjëra janë bërë të qarta brënda ekipit. Mungesat e lojtarëve brënda ekipit janë dijen dhe besoj se stafi që është momentalisht do sinoj për t'i zëvëndsuar këto pika që t'arin më të mirë.